u deshën disa protesta masive që kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ta shkarkonte në vitin 2015 Aleksandr Jablanovićin nga pozita e ministrit për kthim e komunitete, pasi ky i fundit në një deklaratë i kishte quajtur nënat gjakovare e gërsira. Por, sot pas 2 vitesh, Jablanović kthehet si kryetar i listës serbe dhe pritet që të dalë përballë kryeministrit përsëri në takimet e koalicionit dhe kur të promohet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Deputetja e Lëvizjes vetëvendosje Shipe Pantina është shprehur se lista serbe nuk përfaqëson interesin e komunitetit serb të Kosovës, por interesin e Serbisë. Dhe ardhja e Jablanovićit tregon edhe një herë se qëllimi i saj është që të fusë sa më shumë përçarje në shoqëri dhe jo të kontribuojë për integrim. Qeveria do duhej moti të ndërpreste koalicionin me listën serbska për arsye se ata asnjëherë nuk kanë punuar në të mirën e qytetarëve të Kosovës, përkundrazi haptazi publikisht kanë thënë që qëllimi i tyre është që të bllokojnë shtetësinë dhe të bllokojnë integrimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Ndërsa analisti Bajrush Morina rikthimin e Jablanovićit në krye të listës e ka vlerësuar si një provokim të radhës që i bëhet Kosovës. Ai thotë që pas ofendimeve që Jablanovići i bëri nënave gjakovare, është një emër i urryer për Kosovën. Qeveria e Kosovës mbi gjitha edhe vetë institucionet e tjera duhet të reagojnë shumë më hapur dhe duhet t'ia bëjnë me dije se ai mund të jetë vetëm një lider politik i një partije politike serbe. Nga ana tjetër, deputetja nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës Time Kadriaj thotë se ky emërim tashmë nuk do të ketë reagime për arsyen se Jablanović është në procedura ligjore të rregullta. E megjithatë, ajo u kujton arsyen e shkarkimit të tij. Kjo nuk është e drejtë. Jablanović ju e dini që ka qenë ministër në qeverinë e Mustafës dhe për shkak të deklaratave fyse ndaj nënave gjakovare nuk i kontribon stabilitetit, sepse Serbia po e vë në këto pozita një rev të dëgjushem, një rev që po dirigjohet direkt nga Beograd. Edhe kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, ka konfirmuar për Tribuna Channel se ka pranuar nga Aleksandr Jablanović dokumente për ndryshimet e fundit brenda listës serbe, ku sipas këtyre ndryshimeve ai i rikthehet pozitës së vjetër duke u bërë kështu kryetari këtij subjekti. Ndërsa ende nuk ka një reagim nga qeveria e Kosovës, këshilltari i kryeministrit Bajram Gecaj nuk ka preferuar të komentojë këtë lëvizje të listës serbe. Tashmë, projekt ligji i FSK-s dhe demarkacioni janë të varura edhe nga lista serbe për arsyen se duan edhe votat e saj për të ratifikuar në kuvend.